Ushtria meksikane ka vrarë 22 persona gjatë së hënës, viktima dyshohet janë përfshirë në trafikun e drogës. Mes personave të vdekur është dhe një grua. Autoritetet bën të ditur se nga shkëmbimi i zjarrit mbeti i plagosur dhe një ushtar, ndërsa u konfiskuan armë të ndryshme. Gjithashtu janë liruar dhe tre gra të cilat ishin rrëmbyer më herët, thuhet në një deklaratë. Mësohet se ushtarët fillimisht janë qelluar nga disa persona dhe më pas kanë nisur dhe shkëmbimi intensiv i zjarrit.